Mirë kemi rikthyer, me njerë do të zhvillojmë një intervist në Skype me sekretarin për çështjet ligjore në Partinë Demokratike të Shqipërisë, zotin Endrit Sefa. Zoti Sefa, përshëndetje. Faleminderit. Zoti Sefa, çfarë do të thotë vendimi i dieshëm i gjykatës për mos regjistrimin e ndryshimeve të dy shtatorit? Kemi një kthim pas sepse më dy shtator u morën disa vendime të rëndësishme në kuvendin kombëtar. I referoni gabim vendimit gjykatës, po të lexoni me qartësi vendimin e gjykatës, është pezullimin e gjykimit. Gjykata nuk ka dhënë një opinion për mos regjistrimin apo për regjistrimin, por ka thënë që kjo çështje nuk mund të shqyrtohet për sa kohë që ka një çështje tjetër në gjykim. Dhe kjo është vendimarrja e gjykatës. Nuk ka asnjë lidhje me vendimarrjen për regjistrim ose për mos regjistrim, ose siç pretendojnë në disa palë të tjera që thonë që ka marrë një vendim për hedhjen poshtë ose po pezullim çfarë do të thotë që pra në ndryshimet e dy shtatorit u bën ndryshime të rëndësishme aty, a quhen këto të ligjshme? Po patjetër që quhen të ligjshme dhe kanë hyrë fuqi më njëherë nga miratimin nga Kuvendi Kombëtar i Partisë Demokratike. Kjo nuk diskutohet. Kemi raste, kemi edhe precedentin gjashme që të gjitha ndryshimet e miratuara nga Kuvendi i Partisë Demokratike janë kanë hyrë fuqi më njëherë dhe pasqyrimi në gjykatë është vetëm për çështje për të dokumentuar si ndryshime të tilla dhe nuk ka asnjë lidhje me çështjen nëse këto janë fuqi apo jo. Kjo është vërtet janë fuqi. Kemi raste të ngjashme për shembull me ndryshimet statutore të vitit 2018 që janë depozituar në gjykatë vetëm në vitin 2021. Dhe të gjithë vendimarrjet marra në bazë të statutit nga 2018 deri në 2021 ishin kanë fuqi ligjore dhe kanë hyrë në fuqi që në vitin 2018. Fuqia ligjore nuk është se umblot Këshilli Kombëtar, puna është çfarë vendoset në gjykatë. Edhe një fuqia ligjore është se çfarë vendos partia dhe çfarë vendosin organet e partisë. Gjykata nuk vendos, nuk ka rol aktiv në këtë proces. Dhe kjo është e pasqyruar qartësisht. Ka vendimarrje të gjata të gjykatës në lidhje me këtë çështje. Dhe në këto ndryshime statutore në gjykatë bëhen vetëm për efekt dokumentimi, nuk kanë efekt tjetër për të garantuar ligjshmërinë ose jo. Po ligjshmëria e ndryshimeve të statutit është miratuar nga organet e partisë, nga Kuvendi Kombëtar në datën 2 shtator të vitit 2023. Pra ju argumentoni se kjo nuk është ndonjë kthim mbrapa, është thjesht një pezullim i procesit. Ju thoni që është për efekt dokumentacioni, po nëse për shembull për efekt dokumentacioni si në parlament si do paraqitet? Nuk e ndalon kjo gjë për shembull ndryshimet? Jo, nuk e ndalon për absolutisht. Asnjë KQZ në asnjë vend. Ju e keni në KQZ keni vendimin 745 komisionerit. Lidhje për zgjedhjet e pjesëve në Kukës, si Partia Demokratike u regjistrua si subjekt zgjedhor me kryetar Zotin Lulzim Basha. Asnjë pengesë nuk ka për funksionimin normal të Partisë Demokratike, dhe kjo është e qartë tani më për gjitha institucionet shtetërore. Institucionet shtetërore nuk i hyjnë dispozitave të përcaktimeve statutore të partive politike. Ato njohin subjektin që kanë marrëdhënë me të tretën, dhe subjekti që kanë marrëdhënë me të tretën mbas statutit të Partisë Demokratike është kryetari i Partisë Demokratike, i cili gjithë institucionet e njohin si të tillë dhe sjell efektet edhe në bazë të organizimit brendshëm të Partisë Demokratike. Por gjithsesi kjo sjell le të themi një farë ngërçi me zgrupimeve në Partinë Demokratike. Këtë duhet ta pranojmë. Po s'ka si ngërç ligjor dhe juridik çështja fare. Palët kërkojnë të interpretojnë për të krijuar një ambulli dhe mjaftojnë po të shikoni dhe qëndrimet që kanë mbajtur dije gjatë deklaratave krijon ambulli dhe nuk pasqyrojnë fare të vërtetën. Ju keni sot drejtoni sot gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë për të vërtetuar se kush është organi që drejton Partinë Demokratike dhe kush është organi që drejton Partinë Demokratike. Është fare e qartë, po dhe në vendimarrjen që u pasqyruar dije nga ana e gjykatës së rrethit gjyqësor Tiranë, pasqyrohet fare e qartë që Partia Demokratike profesohet nga kryetari i saj Zoti Lulzim Basha. I njëjti gjyqtar ka verifikuar se kush është kryetari i Partisë Demokratike në të njëjtin vendim që këta pretendojnë që ka ndodhur dhe kjo mos regjistrimi sipas tyre, ndërkohë që në të vërtetë gjykata nuk është shprehur fare lidhje me regjistrimin ose jo, po thotë është pezulluar çështja derisa të shqyrtohet një çështje tjetër. Po pra, po në anën tjetër ka rrëzuar edhe kërkesën tuaj për shpallut pavleshme për shembull mbledhjen e Këshillit Kombëtar të Gazmend Bardhi që umblodh online. Kemi bërë një kërkesë të tillë, ne kemi bërë një kërkesë për të na paraqitur dokumentacionin. Ne nuk kemi, ajo është në gjykim në një çështje tjetër. Kur të vi çështja në gjykim në një çështje tjetër, atëherë do mbajmë atë qendrim patjetër. Ne kemi kërkuar dokumentacionin. Ky Këshilli Kombëtar imagjinar online na paraqitet dokumentacioni ligjor, i cili vërtetonte që kjo mbledhje e tillë është mbajtur dhe është mbajtur mbi bazën e këtyre normave statutore të përcaktuara siç ka referuar ata. Në dijenin ton nuk ka asnjë normë statutore për të mbledhur Këshillin Kombëtar online ose nuk ka asnjë vendimarrje të këtij Këshilli për të emëruar persona
në pozicionin e sekretarit teknik të Këshillit Kombëtar. Kur ne paraqesim dokumentacionin, do ta vlerësojmë, do ta shohim që ky dokumentacion përputhet me të vërtetën, ka vendimarrje të tilla të Këshillit Kombëtar që në bindjen tonë, ndjenin tonë dhe në dokumentat që ne disponojmë, nuk ka asnjë vendimarrje të tillë të mëparshme të Këshillit Kombëtar. Dhe këtë ne kemi referuar dhe në gjykim. Kërkesa jon ka pas lidhje vetëm me nga gjykatës, ka pas lidhje vetëm me faktin që i kemi kërkuar Palës që përfaqësonte një grup deputetësh për të na paraqitur dokumentacionin. Ata refuzojnë paraqisjen e dokumentacionit, ne do kemi shansin të marrim ato në procesin tjetër. Pra PD-ja do të vijojë të drejtohet me statusin e dy shtatorit. Po patjetër, patjetër në gjithë rastet. Zoti Sefandalin pak sepse deri tani folëm për anën teknike dhe ligjore, për zhvillimet politike. Ju jeni një ndër sekretar të rëndësishëm në Partinë Demokratike, ish kandidat për kryetar bashkie në Lushnjë. Çfarë po ndodh realisht në kampin opozitar? Kemi sot një PD e ndar në dy pjesë, duke u nisur nga deklarata e Bardhit që tha ne jemi dhe jashtë parlamentit dhe brenda parlamentit me grupimin e zotit Berisha. Situata është që ka dy lloj grupimesh Partinë Demokratike, një grupim i cili mbështet në mënyrë pa e kujvok organet e drejtësisë, që është SPAK-u dhe Gjykon, në mënyrë të përsëritur dhe publike, duke bërë ç'është e mundur që të jepet mundësia që këto organe të bëjnë detyrën e tyre. Kemi edhe një grup tjetër që për interesa thellësisht personal të individëve, të cilët qoftë ky dhe Sali Berisha, që ka drejtuar Partinë Demokratike për një kohë të gjatë, ka qenë kryeministër i Partisë Demokratike, janë mbledhur rrethi për të ndihmuar të fundit për të bërë mburoj ndaj akuzave të ngritura nga organet e drejtësisë. Ne nuk mundet që ta trajtojmë Partinë Demokratike si një bunker për mbrojtjen e interesave personale të gjithë secilit. Ne mendojmë që gjithë secili duhet i dali përballë akuzave të ngritura nga organet e drejtësisë, duke u ballafaquar me to në organet e drejtësisë. Atë çka kemi thënë për dy vjet rrjeshje, gjithë kjo betejë e zotit Berisha dhe mbështetësve të tij është për faktin e vetëm që ai të krijoj një areol politike, një mbrojtje politike, në momentin që do të vinte ora për të përballur me drejtësinë. Ajo që kemi pretenduar për 10-2 vjet, u vërtetua dhe në këtë muajin e fundit, ku për fat keq, na vjen dhe keq ta përsërisim, që nga një foltore ku ishte dhe logo dhe imazhet e Partisë Demokratike, akuzon organet e drejtësisë dhe bëhet dhe avokati publike ndaj personave të cilët akuzohen për vepra të rënda penale. Po gjithsesi janë një grup i madh i deputetëve, të cilët janë bashkuar zoti Berisha. Pra nuk janë më vetëm ata të rithemelimit, diçka nuk ka shkuar në Partinë Demokratike. Po qendrimi politik e mban partia politike. Deputetët secili mund të ketë qendrimin e vet, kjo është zgjedhje personale e tyre, por qendrimin politik dhe axhendën politike e përcakton partia dhe nuk mund ta përcaktojë asnjë individ i vet. Ka organe Partia Demokratike, ka Këshill Kombëtar, ka kryesi të cilët përcaktojnë dhe linjën politike që ata duhet të mbajnë. Secili pasaj me intuitën e tij ose me dëshirën e tij mund të mbajë qendrim që mendon se është më e mira dhe i shërben për zgjedhjes tij ose elektoratit tij në këtë rast. Po unë dyshoj që ka demokrat të cilët kërkojnë ose duan që të bëhen mburoj ndaj akuzave të ngritura nga drejtësia për cilin do person i cili ka qenë një pjesë e mirë e historisë Partisë Demokratike. Partia Demokratike ku ju aderoni, si shikon, le të themi, situatën e krijuar në kuvendin e Shqipërisë? Kemi parë në fakt deputet të partisë tuaj të cilët nuk është se janë bashkuar kësaj situate në kuvendin komisionet parlamentare. Problemi është që akuzat ose pretendimet e ngritura nga këta deputet nuk besoj që janë shkaku i vërtet i gjithë situatës krijuar në Kuvendin e Republikës Shqipërisë. Sot ne jemi në fazën që në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë duhet të diskutojë për buxhetin për vitin 2024. Edhe faktikisht qeveria ka marrë disa hapa ligjor të cilat cënojnë drejt për drejt shtresën e mesme. I ka profesionet e lira i ka taksuar deri në 23% dhe kjo do dëmtoj në mënyrë të minjëhershme të gjithë financat e shtresës së mesme në Republikën e Shqipërisë dhe këtyre familjeve që me vështirësi arrin të përballojnë jetesën. Kjo do të ishte tema diskutimi sot në parlament, nuk do të ishin karriget edhe frakadamat. Është e vërtetë që nga 2021 e në vazhdim në Kuvendin e Shqipërisë janë refuzuar mbi 6 komisione hetimore.
dhe nuk ka rritur deri në këtë pikë tensionimi situata në Kuvendin e Republikës Shqipërisë. Patjetër që komisionet ndërmore janë pjesë e rëndësishme e opozitarizmit. Dhe në rast se një e drejtë e tillë shkelet, ka dhe organet e tjera në të cilët mund të shkohet, që është edhe gjykata kushtetuese në të cilën ne në disa raste e kemi përdorur si instrument dhe i cili na ka dhënë të drejtë. Prandaj ne mendojmë që kërkesa për komisionet e morë është një kërkesë e drejtë, por kjo nuk do të thotë që të cënojë të gjithë mbarvajtjen e kuvendit duke dëmtuar interesat e qytetarëve. Në këtë moment, në momentin e diskutimit të buxhetit nga qeveria në parlament dhe në komisionet parlamentare, është momenti më i vështirë për opozitën për të treguar qytetarëve shqiptar që ky është një buxhet që i varfëron ata, varfëron ekonominë e familjeve tuaja e qytetarëve shqiptar. Dhe në këtë moment është më e përshtatshme që opozita dalë me opinionet e saj, me variantin e saj dhe me vizionin e saj se si këto para duhen shpenzuar për të mirën e qytetarëve. Në siç është situata sot, është e pamundur që të ketë një jetë normale parlamentare. Ju keni parë që Partia Demokratike çdo ditë ka bërë konferenca në selinë e saj për të kundërshtuar projekt buxhetin dhe për të mbajtur qendrim lidhje me projekt buxhetin e parashtruar nga qeveria. Por ky debat normalisht do të bëhet në komisionin parlamentare dhe duhet bërë edhe në sallën e kuvendit. Okej, okay, zoti Sefa, faleminderit, ishte kënaqësi ditën mbar. Faleminderit juve, kënaqësia ime. Faleminderit, ishim me Indrit Sefën, shkojmë ka përfunduar mbledhja e grupit deputetëve të zotit Bardhi, duke folur vetë zoti Bardhi për mirë.